إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى أتي فلندرويم دواتم بريتين ديهم دفالي كركويم Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti derin ditën e gjikimit. Vlezër nderuar, Allahu Azza wa Jall na krijoi në këtë dunja, na dha shumë të mira e na pajisi me shumë begati. Mirë po na krijoi në këtë dunja me një qëllim, na krijoi në këtë dunja për një qëllim. Tha Allahu Azza wa Jall, e jahsebu l'insanu e ju të rake suda, a me ndon njeriu që do të lihet ashtu kot, të vije në dunja, të jeton, të han edhe të pin, të flen, të martohet dhe të shtohet dhe një dit të vdes, mirë po pa u urdhruar për asgjë dhe pa u ndaluar për asgjë. A mendon njeriu që do të lihet kot? Jo, njeriu do të urdhrohet dhe njeriu do të ndalohet, njeriu do t'i kërkohet që në dunja ta realizon qëllimin për të cilin ka ardhë. Tha Allahu Azza wa Jall, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nuk i krijova xhinët dhe njerëzit për ndonjë gjë tjetër por vetë se të më adhurojnë mua. Ky është qëllimi pse kemi ardhë në dunja, ta njohim Allahun, ta duam Allahun, të kemi frikë prej Allahut, të jemi të sinqertë ndaj Allahut, ta adhurojmë vetëm Allahun Azza wa Jall. E në dunja ne jetojmë, e në dunja ne punojmë, në dunja ne angazhohemi, në dunja ne mundohemi, mirë po kjo jetë, kjo botë, kjo dunja nuk duhet të jetë shkak që ne të harrojmë qëllimin tonë. Megjithse ne jo që do ta lëm dunjan, që do të largohemi prej dunjas, që nuk do të punojmë, që nuk do të interesohemi, ne duhet të mundohemi edhe për dunja. Mirë po qëllimi kryesor të jetë në ahiret. Tha Allahu Azza wa Jall, wa btaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhira. Synoti atë që Allahu Azza wa Jall ka përgatit për ti në ahiret. Wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Mirë po mos e haro atë hisën tënde, atë që të takon ty në dunja. Mos e haro edhe atë që të takon në dunja. Dhe kështu Allahu na mësoi që edhe të lutemi dhe të themi, Rabbana atina fi dunya hasana. O Zot, në dunja na jep të mira, wa fil akhirati hasana, edhe në akhirat na jep të mira. Të mirat e dunjas, elhamdulillah. Mirë po synimi, qëllimi kryesor i joni duhet të jetë në të mirat e ahiretit, në të mirat e gjennetit. Fatkeqësi është
kur ne për këtë dunja e humbim ahiretin, për këtë dunja e humbim gjenetin, ndërsa në realitet, kjo dunja, nëse ne e humbim ahiretin për te, kjo dunja është e pavler fare. Tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, si kur të kishte dunjaja vler të Allahu, sa krahu i mushkonjës, Allahu nuk do të kishte lejuar që të pi edhe një pik uj, a i cili nuk është musliman. Po Allahu ju jeb edhe atyre që janë musliman, edhe atyre që nuk janë musliman, nga kjo dunja, se dunjaja të Allahu nuk ka ndo një vlerë. Mirë po ahiretin i ajep Allahu, vetëm ati që është i mirë, vetëm ate që e donë, vetëm ati që e meriton. Tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, vlera e kësaj dunjaje në krahasim me ahiretin është si kur dikush prej jush ta fut dorën, ta fut gishtin në deti dhe të nxjerë prej detit e ta pakson ate. Sa e pakson detin nga uji i madh, dora e njeriut, aq ka vlerë dunjaja në krahasim me ahiretin. Me gjithë se ne angazhohemi në dunja shumë, me gjithë se ne mundohemi në dunja shumë, me gjithë se plane tona nuk përfundojnë në dunja asnjëherë, kemi plane shumë, kemi shpresa shumë, kemi mund shumë, kemi dëshira shumë, dhe dëshira tona fillojnë prej herët, prej në vegjli. Si do ta kryjnë shkollën fillore, e si do ta kryjnë shkollën e mesme, e si do të gjinë personin me cilin do të fejohet, e pastaj si do të martohet, e si do ta bën darsmën, e si do të hynë në punë, e si do të jetë tregtia, e si do të jetë biznesi, e pastaj pas martese si do të shton fëmijët e tij, si do ta shton familjen e tij, si do të kujdeset për pasardhësit e tij, si do të furnizon evladin e tij, e pastaj pas një kohe si t'u alen atyre një shtëpi, si t'u alen atyre një tokë, si t'ju alen atyre pak pasuri, dhe dëshira tona dhe plane tona nuk përfundojnë asnjëherë, deri kur, deri t'vjen momenti që këputen shpresat dhe prishen planet dhe përfundon çdo gjë, ndoshta në momentin që ne asë që e kemi paramenduar, ne kemi dëshira shumë. Mirë po janë edhe disa njerëz të tjerë të cilët kanë dëshira, e që dëshirat e tyre nuk dëgjohen, e që dëshirat e tyre nuk shikohen, e që dëshirat e tyre nuk plotësohen asnjëherë. Kush janë këta njerëz? Cilat janë dëshirat e tyre? A dini kush janë këta njerëz? Këta njerëz janë babalarët tanë, nana tona, gjyshrit tanë, stërgjyshrit tanë, mirë po nuk janë në gjami. Janë atje lartë të varezat. Edhe ata kanë dëshira, mirë po ato dëshira nuk plotësohen asnjëherë. Çfarë dëshira? Ata e kanë kuptuar realitetin e dunjas. Ata e kanë pa çfarë vlere pas ka pas dunjaja. Gjithë ato toka që i kanë ble, e gjithë atë punë që e kanë ba, e gjithë atë shtëpi që e kanë ndërtu, e gjithë atë pasuri që e kanë lanë, ku mbeti sot? Atëherë e sheh njeriu, atëherë e kupton njeriu. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çështja më e rëndësishme është namazi. Shtoni namazet sa ma shumë, fali do rekat pak ma shumë, që do të gjinden ti në vareza tua, që do të gjinden ti në natën e varit, që do të gjinden ti në ersiren e varit. Fal namaze sa ma shumë. Një dit prej ditve pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, duke kaluar me sahabet afër një vari, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush është në këtë var, i kujt është ky var? Tha një filanit, ja Rasulallah. Tha dëshira më e madhe e ti është sikur të ketë mundësi të kthehet edhe një herë e ti fal vetëm dy rekat. Me mujt mu kthin dunja edhe një herë, por çfarë arsye?
me mujt mu këthy edhe njëherë ta vazhdoj biznesin që e kam pas. Me mujt mu këthy edhe njëherë ta blej qatë veturën që andër e kam pas. Me mujt mu këthy edhe njëherë ta ndërtoj shtëpin që e patanis. Me mujt mu këthy edhe njëherë të martohem me atë vajzën që shumë e kam dasht. Me mujt mu këthy edhe njëherë, jo, jo, të gjitha këto dëshira binë në ujë, nuk vlejnë ma e vetëm një dëshirë. Me mujt mu këthy edhe njëherë, veç edhe njëherë, ti fali spaku dy rekat. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e dëshiron i vdekuri që të kthehet edhe ti fal dy rekat të leta, dy rekat të shkurta që ju sot nuk i vlerësoni. Tha ajo është ngjindje me dhanë krejt dynjan, veç me ja mundësu Allahu edhe njëherë, me i falë dy rekat, me falë një namaz, me ju këthi Allahut Azza wa Jel. Kërkon dëshire madhe për ati i cili ka vdik, është që ti ban ibadet Allahut edhe ma shumë, ti shton të mirat edhe ma shumë. Tha Allahu Azza wa Jall, ati të cilit i vjen e gjeli, a i cili vdes thod, laula e khartani ila e gjelin karib, ah, si kur të më kishe vënuar veç edhe pak, mos kishar dhe gjeli veç edhe pak, mos kishar dhe me leku i vdekes veç edhe pak, për qëfar arsie, fe e saddeka, wa kummin e salihin, t'ishte vonuar e gjeli edhe pak, e t'kisha dhan sadaka për hirë të Allahut, e të kisha qenë prej muslimanve të mirë. Njeriu kërkon që t'ishton të mirat, tha Allahu Azza wa Jall, thot njeriu, rabbir gjiun, o Zot këthem edhe njëherë, le alli amelu salihan fima të rakë, që t'ishtoj disa pun të mira, që i patalon pa i ba, kella, mirë po një gjë e tillë nuk ndodh asnjëherë. Kella, asesi, kursesi, asnjëherë. Inneha kelimetun huwa qailuha, kjo është veç një fjalë që ai e thot. Mirë po, huwa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, ata janë në botën e berzahut deri të ringjallen dhe të dalin para Allahut Azza wa Jall. Kërkon njeriu që të kthehet të falet, që të kthehet të jep sadaka, që të kthehet të bën punë të mira, e disa prej njerëzve kërkojnë që të kthehen vetëm edhe një herë dhe t'i fshin punë të liga. Disa prej njerëzve ju mbeten gjunahet në dynja, ndërsa ata janë në vareza. I mbeten postimet në Facebook, i mbeten postimet në Instagram, i mbeten videot në TikTok, i mbeten harame që i kalon pas vete, nuk i ka fshin dynja. Ju mbeten këngëtarve këngët e fliqura, e degeneruara edhe pas vdekjes. Ju mbeten njerëzve fotot edhe videot e haramit edhe pas vdekjes. Ai kërkon me pas mundësi më u kthy veç 5 minuta që t'i fshi sa ma shpejt. Mirë po një gjë e tillë nuk ndodh asnjëherë. Nuk ka njeri i cili do të kthehet në këtë dynja. Ata janë në rrugën e ahiretit deri në ditën e ringjalljes që do të dalin para Allahut Azza wa Jall. Një prej të parve, Jezid ibn Ibrahimi me Riyah al-Qaisin ishin ul pran varezave, i shikonin varezat dhe thonin, a thua çfarë dëshira kanë këta të vdekur? I tha vëllau vëllaut, i tha shoku shokut, a di çfarë dëshira kanë këta të vdekur? Këta të vdekur kanë dëshirë, si kur tjetë mundësia të kthehen edhe njëherë që të bëjmë punë të mira, po janë i ku jemi? Le të kthehemi edhe ne edhe njëherë, edhe të bëjmë punë të mira, sikur që Allahu Azza wa Jall na ka mundësuar. Allahu na ka mundësuar që të jetojmë edhe më tutje. Allahu na ka shti e gjelin të shtojmë punë të mira para se të vjen momenti që të ja dorëzojmë shpirtin Allahut. Kështu vepron të një prej të parve, i cili në shtëpinë e tij, në oborin e tij, Rabia bin Khuthaim
e kishte hap një varë. Subhanallah, andra tona janë dikun tjetër, planet tona janë dikun tjetër, dëshira tona janë dikun tjetër, mirë po muslimanët e parë, muslimanët e mirë, kam pas tjera dëshira edhe tjera plane. Rabia bin Huthejm në oborin e ti e kishte hap një varë. Sa her që e mashtron të dunjaja e sa her që lakmon të pas dunjas, shkon të në varin e ti edhe shtrihej. Dhe thonë të o Rabia, logarite që ja dorzove shpirtin Allahut, logarite vetën që përfundove në varë, çka kishe dashtë? Rabbir gjiun, o Zot, këthem edhe njëherë, që Allahu të këthej, që Allahu të amunsoj, dil prej vari, edhe filo edhe puno pun të mira, që Allahu azza wa jall kërkon prej teje, dil të prej vari, edhe filon të ibadetet dhe punët e mira, ndë Allahu azza wa jall, qanë të shumë, e shih të nana djalin e vetë, me lotë nësi, i thonë të ati, o biri im, o e vladi im, por qëfar po qanë, po qaj se kam bo gjunahet mdhaja, ka bo gabime të shumëta, qka ke bo djali em, mos e ke mbyt dikant, mos e ke vrajt dikant, tha poj nana ime, e kam mbyt dikant, e kam vrajt dikant, e kam bëjt vetën time me gjunahet e mija, ndaj Allahut azza wa jall, andaj besimtari, andaj se cili prej nesh duhet të përkujtohet me fjalët Allahut, që Allahu azza wa jall na u drejtua të gjithve edhe tha, ja ejuha alladhina amanu taqullah, o ju njerëz, o ju musliman, o ju që e keni besuar Allahun, keni frik Allahun, wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad, dhe let sheh njeriu, dhe let ban plan njeriu, çka do të ban në ditën e nesërme, çka do të merr me veti para Allahut azza wa jall, wattakullah, dhe keni frik Allahun azza wa jall, përsëri, andaj se cili prej nesh duhet të ndalet, duhet të mediton, duhet të analizon, duhet të ashe gjendjen që për çdo ditë për cilim edhe pleq edhe tri, vlezër edhe motra tona, për çdo ditë i për cilim njerëzit për në botën tjetër, letjet kjo një mesaj, letjet kjo një mësim, letjet kjo një porosi, për se cilin i cili është gjallë, let përgaditet, let merë me vete, atë që sot është mundësia ta merë, duke e ditë që ma nuk ka këthim brapa, duke e ditë që ma nuk ka mundësi që njeriu të kthehet edhe njëherë dhe të vepron veprat mira. Ne lusim Allahun azza wa jall, Allahu të na ban prej atyre që jetojmë me islam, e Allahu të na mundëson të vdesim me iman, Allahu të na merë shpirtin me la ilaha illa Allah. Lusim Allahun azza wa jall, ata të gjallët në mesin ton, Allahu udhëzimin tua mundëson, Allahu drejtimin në rrugën e drejt tua mundëson, Allahu në pun të mira ti udhëzon, Allahu në harame nga gjunahet Allahu ti largon. Të gjithë ata vëllezër dhe ata motra, babalar edhe nana, të cilët i kemi përcjell për në botën tjetër, Allahu ti mëshiron, Allahu varet e tyre bavçe xhennetit ti shëndron, Allahu nga zjari i xhehenemit ti shpëton. Lusim Allahun azza wa jall, muslimant kudo që janë, Allahu t'i ndihmon, gjendjen e tyre Allahu t'a lehtëson. Ata të cilët janë të sprovuar në këtë tëftot dhe jetojnë në përshatora e në mesin e luftës nga zulumqarët, Allahu gjendjen e tyre t'a lehtëson, Allahu gjendjen e tyre t'a lehtëson, të plagosurit e tyre Allahu t'i shëron, të vdekurit e tyre Allahu shahid të i pranon. Lusim Allahun azza wa jall prej dënimit të gjehennemit të nashpëton, në gjennetul firdaus të nabashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.